Horoskopi ditor, data 10 shkurt 2024, parashikimi astrologjik i yjeve, shenja e parë zodiakale, Dashi. Kjo ditë parashikohet që të jetë e qetë, sa i takon dashurisë, yjet parashikojnë elasticitet në raport me partnerin ose partneren tuaj potenciale, dhe do tjene të jeni të gatshëm të mbyllni një rrjet sy vetëm për të rigjalluar pasionin. Ndërkaq ata që janë vetëm do tjene të jenë të parezistueshëm për kujdes në zgjedhjet që ju do të bëni në sferën profesionale ju pret një periudh të për e vrullëshme. Demi Kjo dit do të jetë e vërtet e kënajshme për ju, të dashur dem, sepse në fakt në dashuri dhe botës sentimentale ju jetë, do të parashikoj realizimin e një dëshiri që keni patur prej koshë, e cila do të visi një dhuratë. Ndërsa ata që janë vetëm do të kenë dëshirë për të kaluar kohë duke u socializuar dhe duke u shoqëruar dhe do të jenë të prirur për takime të reja dhe interesante. Në botën profesionale, pra në punë, ju jetë parashikojnë zhvillimet të rëndësishme, por do të ndjeni të lodhur për shkak të ngarkesës që do të bëni. Binyakët Parashikohet një shtunë madhështore në dashuri, partneri ose partnerja juaj potenciale do të bëjnë gjithçka për t'u lumturuar nga krau tjetër. Do të kaloni një ditë shumë të kënaqshme dhe do të keni një mbrëmje shumë harmonike. Ata që janë vetëm do kenë të kenë mundësitë të shumta dhe mos i lini që të ikin. Gaforia Kjo dit nuk do tjeta mama shtu si kur se ju dëshironi, para shikoen pa vendos shmëri në raportin tuaj në të qift. Kjo situat do të vjoj dhe do tjetë rëndë, duke shënë se do të ndjeni të lodhur. Bëni mirë të rinjit të qetë, pas situata do të jetë kalimtare. Ata që janë vetëm duhet të lërgoj nga jetaj e tyre, persona zili i sharë që do të mbushen me negativitet. Në sferën profesionali do të keni të reja. Luani Kjo dit do tjetë një fundjavë e këndshme, duke marë për asysh faktin që do tjetë në të qetë në dashuri, do të keni një rezikim që her pas do të keni dhe rezultate të cilat nuk janë ashtu si kur se ju shpresonit. Fatke i sishë gjatë se dite nuk do të shënoj ndryshime dryshime pozitive. Virgjëresha, kjo e shtun do të përmbush me shumë lëmë të rri, një raporti në të shift dhe të përbalin një me surpriza, disa gjërat që të cilat në fakt do tjetë të këndshme. Por për ata që janë vetëm do të këtë diçka shumë interesante si një shtysë për të njohur dhe shpirtin tuaj binjak. Ndoshta dhe sot në sferën profesionale, aktiviteti juaj do të jetë i mbushur me kuresi. Peshoria. Yjet ju ftojnë që gjatë kësaj dite të, të ruani qetësinë. Nuk do të keni më justifikime për të shtyrë detyra të ndryshme që i keni lënë në pritje. Ndërkohë mundohuni të jepni partnerit ose partneres suaj më shumë besim dhe do të keni më shumë entuziazëm dhe zotë pëndoheni. Në rastin e disa situatave të komplikuara, mos refuzoni të flisti me veten. Akrepi Kjo e shtun do të njësë më mirë nga gjdo më gjesë në për ju, sepse do të keni një ditë me një rutin shumë të njëshur dhe në mbrëmje. Në raportin e të shift, do të mundoheni që të bëni vetëm atë që të ndjeni dhe të bëni dhe do të jeni më shumë të lumë tërë kur veproni kështu. Shqishitari Pritet një ashtu shumë interesante e cila do të sjellë si lajme shumë të mira në dashuri. Kjo fundjavë do të jetë shumë e rëndësishme për ju pasi hyjet ju garantojnë një ekuilibër dhe një shenjë e cila ka për të garantuar dhe një periudhë të shkëlqyer gjallërie dhe grinte. Thonë këto në fakt ju do të keni dhe shumë personalitete për të takuar gjatë ditës së sotme. Britsjapi, kjo është unë do tjetë e vërtet dhe me shumë fat, dhe parashikoj që do tjetë një ditë e bukur. Hëna do tjetë e pranishme në shenjën tuaj të këbritsjapët dhe do të bëjshë të shëronit pa munduran. Bëni mirë që të dëgjoni të qitha këshillat e miqve tuaj, pasi me të vërtet do tjenë me vlerë dhe koha do tjapi shumë të drejtë fjalve të tyre. Ujori Kjo është një ditë shumë e favorshme në jetën sentimentale, është një periudhë shumë e favorshme jo vetëm në dashuri. Në fundjavë, javë zgjidhni që të dilni në natyrë, bashkëpunoni për të organizuar një piknik. Megjithatë, qëndroni të që përgatitur për disa të papritura të cilat mund të ndikojnë në ditën tuaj, por jo në humorin tuaj. Peshit Kjo ditë e fundjavës dhe të sili disi më e zbet se normalja ndryshë me ditët e tjera, do të përfshini me plogështin dhe rutinën. Në ditë duhet që të merreni disa gjëra më praktike, por që në fund të fundit do të rezultojnë shumë të mbrëritshme. Mundohuni që të ngritni moralin dhe të organizoni një shëtitje për të ngritur humorin.